Scendete, buongiorno, Nicoletti Lipa, di studiare in scuola, di smuovere di prestigio. So, da ti stragore di sana, segne, non sono lì, ma Ismael Cadaret. Calci, smonco, segnesi, te vendi scapa popoli nature. Te falles, non dote sotto a roccia. Sido, asmir, me ataci te lindon, Sati vinë në vërin nga vetja e tyre. Ata që shohin me lartë dhe me qartë, në të arme, janë të padishirueshëm për çdo pushtet tiranik. Armiku mbetet armik, edhe i vdeko qo. Sa i ho, është kufiri mes urrejtjes dhe dashurisë. Në ankin e dhimbjes klik, të urrejt, sepse nuk mund të dashuroj asken tjetër. Fjala është si bleta, që ka edhe mjalti, edhe thumbi. Dhe gjo, është shumë e vështirë të diskutosh në mbërterin e idioteve. Ne mund të jemi gjithka, veç një gjërë nuk jemi, ajo që ju kujtoni. Këto ishin disa nga sënjet nga Ismail Kadare. Mirupafshim.